Faktet e publikuara javët e fundit për lidhjet e çunave të FRPD me call centeret mashtruese kanë filluar të trembin Belind Kolliçin. Deputeti i PD-s del në pas si menaxher i përgjithshëm dhe mburoi politike e një prej grupeve më të organizuara të mashtrimit me call center në nivel politik, i njohur si grupi i çunave të FRPD-s. Kur Kolliçi ishte kryetari i FRPD-s, disa nga çunat e call centerave ishin në krye të degëve të FRPD-s. Paratë e aktivitetit kriminal, duke u kamufluar pas forumit rinor të PD-s, janë investuar në pasuri të paluajtshme, por dyshohet edhe për financimin e Kolliçit për të ngjitur shkallët e karrierës në PD. I gjendur përballë fakteve, Belo ka bërë një reagim publik duke dashur të distancojë veten nga ky skandal, duke marrë shkas nga një investigim i emisionit Piranja dhe kolegët e tyre italian Leijene. Kolliçi bën të paditurin duke denoncuar një fenomen alarmant që po zhvillohet në Tiranë, aktivitetin e call centerave mashtruese, një prej formave më të rënda dhe më të dënueshme të krimit ekonomik. Këto call centera janë tashmë një realitet i përhapur në zonat më të frekuentuara të kryeqytetit me një qëllim të vetëm, mashtrimin e qytetarëve evropian dhe përvetësimin e palishëm të miliona eurove nga llogaritë e tyre bankare. Veprimtaria e tyre zhvillohet në disa prej hapësirave më të shtrenjta dhe më luksoze të Tiranës, në kulla biznesi, komplekse rezidenciale, vila private dhe madje edhe në qendra tregtare. Kjo prani e dukshme dhe organizuar ngre dyshime serioze se një aktivitet kriminal i kësaj përmase nuk mund të zhvillohet pa dieninë e institucioneve shtetërore dhe pa tolerancën në mos edhe mbështetjen e strukturave përgjegjëse për zbatimin e ligjit, shpreh ai. Kolliçi shkon edhe më tej. Ky aktivitet kriminal, i cili ka shkaktuar pasoja të rënda për shumë qytetarë të Bashkimit Evropian, kryesisht në Itali, duke u zhvatur kursimet e një jete të tërë, zhvillohet nga Tirana me bekimin e policisë së shtetit dhe të qeverisë. Statusi i gjatë i Kolliçit është një maskë dhe tentative të tij për të lartuar, por në fakt realiteti është ndryshe dhe Kolliçi, sado të hiqet si kritik i call centerave, në fakt është i zhytur kokë këmbë. Dhe absurdi është se Beloja flet për mburojë policore, por që në fakt policia mbyll syt ndaj njerëzve të tij. Luiz Hoxha ka qenë urtak me vëllain e Belind Kolliçit, Reshard Kolliçi, në kompaninë e ngarkim-shkarkimit të mjeteve lundruese dhe energjisë Albanian Stevedoring Company, SHPK, e cila ka marrë qindra mijëra euro nga porti i Durrësit. Luiz Hoxha është një prej kokave kryesore në Durrës të mashtrimit të qytetarëve evropian përmes investimeve të reme. Dikur pjesë e FRPD, kur Kolliçi ishte kryetar, Luiz Hoxha ka kontrolluar një rrjet të fuqishëm call centerash duke gjeneruar 10 miliona euro. Miliona euro që u ka zhvatur qytetarëve evropian përmes mashtrimit. Shoku i Kolliçit, Luiz Hoxha, i ka qarkulluar në një kartel kompanish ku përfshihen edhe Fintech Solution, Albanian Stevedoring Company, Vertex Invest, Bindi Media, Container Full Service Albania, Balco, Albanian Tourism and Logistics, Alcoders.com, Power and Gas Operations, B-Pro SHPK, Media Consulting SHPK, Reber, Loalb 2020, BHG Bell Hospitality Group, MLD Mineral Logistic Durrës e të tjerë me aktivitet në Durrës dhe Tiranë. Në vitin 2016, në dokumentin zyrtar të zgjedhjeve të drejtuesve të forumeve më të larta të FRPD-s, Arjan Cara rezulton drejtuesi i Departamentit Shoqëria, Informacionit dhe Inovacionit, ndërsa Luiz Hoxha drejtonte ekonomia dhe tregu. Arjan Cara përmendet si figurë drejtuese një celule call centerash që dyshohet se ka operuar me zyra në Tiranë dhe Durrës, duke targetuar qytetarë të vendeve të Bashkimit Evropian me investime të rreme financiare, ndërsa aktiviteti i kësaj strukture pretendohet se është zhvilluar në bashkëpunim të ngushtë me Luiz Hoxhën. Një prej lokacioneve të përmendura nga burimet ndodhet në zonën e bllokut në Tiranë, sipër lokalit Çokolati Italiani, ku janë instaluar struktura telefonike dhe stafi i trajnuar për manipulim financiar. Burimet flasin për mbrojtje të garantuar nga segmente të korruptuara të policisë së shtetit që kanë mbyllur syt ndaj aktivitetit. Dhe kjo çështje kërkon ndërhyrje të menjëhershme dhe hetim të thelluar nga BKH për të ndjekur rrjedhën e parave, për të verifikuar rolet individuale dhe për të zbardhur çdo lidhje me struktura shtetërore që i kanë bërë të rinjtë e PD-s milioner. Në Vertex Invest dhe Fintech Solution figurojnë së bashku Arjan Cara dhe Luiz Hoxha. Në B-Pro figurojnë Arjan Cara, Bledar Sheu dhe Lorin Hoxha. Në MyTV figurojnë Arjan Cara dhe Dokleada Demi, ndërsa Lorin Hoxha, që rezulton vëllai i Luiz Hoxhës, është sot pronar 100% i Albanian Stevedoring Company, kompani që në korrik 2025 ka fituar një tender me vlerë mbi 800.000 euro nga porti i Durrësit për marrje me qira të pajisjeve për terminalin e kontejnerëve. Derivati i Luiz Hoxhës është edhe Klaus Shaqiri, lidhje e ngushtë e Belind Kolliçit. Kur Kolliçi ishte në krye të FRPD-s, Shaqiri drejtonte degën e FRPD-s Vlorë, i njohur si doktori i call centerave. Klaus Shaqiri e ka kamufluar aktivitetin kriminal të mashtrimit me kompaninë Finantex, me emër të ndryshuar në Career Decision, Marketing and Design SHPK, duke e kaluar në emrin e Kledia Tafilaku. Shumica e ish drejtuesve të degëve të FRPD rezultojnë të përfshirë në aktivitetin kriminal të call centerave. Disa prej tyre janë në hetim nga SPAK për mashtrim me pasoja të rënda, grup kriminal dhe pastrim parash. Shumica vjojnë aktivitetin kriminal të zhvatjes së qytetarëve evropian përmes mashtrimit.